ti parifi me shtatë maj do tjetë kryetari Budanovcit. Manevrime, da dini, votën tonë së në kanë me mjedhur, si rrimën që e fanalin sot. Da dini se me 6 maj, vota jonë dhe të fajë për magjisër dhe një farifin. Brenda pak minuta do të na vjen agregati. Por leta din ato të PVD-s, se nuk na kanë armiq, po na kanë miq. Leta din, edhe po bëj apel, në qofse rrymën mujnë me nalë, zoni sunaj nalin, sepse nuk jemi rrymë, po jemi në qarë. Rrima prodohet në Beograd, kurse ne jemi shqiptarë. Armëria jonë është Kosovë, armëria jonë është Tirana. PD-ja është Tiranë. PD-ja! PD-ja para pak muajve në Shqipëri, korre fitore në Tiranë, edhe ju bëj apel, se në Bujanovcë PD-ja do të korre fitore dhe vota jonë do të shkoj për magjistër Nargi Parifin. Ju kisha lutë vetëm edhe për parë qëtësi se brenda 2-3 minuta vazhregati do të vinë dhe do të shkoj gjithë shka ashtu që e kim para pa. Unë i kisha lutë, pasi që sur letë dhe daullet, letë binë dhe letë shvetë, tregoj se kemë fejtë. O shpet. Të hitë dinarë.